do të kemi sërish një intervistë, por në mënyrë pak më të pazakontë. Do të flasim për 4 balerina të Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, të cilat edhe falë ardhjes asistencës Angelin Preljocajt në Tiranë, tashmë janë bërë pjesë pikërisht e kompanisë baletit të Angelin Preljocajt. Bëhet fjalë për 4 balerina të mirënjohura në Shqipëri, bëhet fjalë për Elda Logon, Fjora Albazëren, Loreta Balen dhe Rovena Shqevin. Balerinat do të marrin pjesë në këtë eveniment, madje do të kenë dhe një moment kulmor sërish në Tiranë, por më mirë se unë flet Max Rama, i cili është me 4 balerinat, gjendet në ambientet e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, ishin të qeshura deri përpara se fola unë. Pastaj, në momentin që unë fola, ta ku bën serioze me njëherë, dhe nga balerina duken si zysha. Mirëmëngjesi, Enkel, ashtu si që tha dhe ti, unë ndodhem me 4 balerinat profesionistët të Teatrit Operës dhe Baletit, të cilat në fakt kanë patur fatin e mirë që të përzgjidhen nga asistentja e Angelin Preljocaj për të bërë një masterclass 30 ditor në Paris. Atere, Max, po pyesim si fillim Rremben si... Për para se ti pyesësh, korrigjohu, asistentja Angelinit ka pasur fatin e mirë të merret me këto 4 balerina, se ti nuk i nje, unë i kam intervistuar gjitha të paktën një nga një, domethënë, prandaj. Duhet ta pranojmë kështu, domethënë, kape ndryshe. Po. Atëherë të pyesim si fillim Rremben se si ndihet duke qenë se është përzgjedhur për të qenë te ky masterclass. Rremben, do donim të dinim opinionin tënd si ndihesh duke qenë se do jesh pjesë e këtij masterclassi 30 ditor. Mirëmëngjes, së pari, dhe duhet të them që jam vërtet shumë emocionuar, ndjehem shumë krenare me punën time sigurisht, duke qenë se jam përzgjedhur, është një gjë shumë e veçantë të jesh pjesë e një vepre të Angelin Preljocaj. Kështu që nuk kam që them tjetër përveç se jam shumë emocionuar paraprakisht. E di që atje do t'jetë një lodhje e madhe, sigurisht, është një punë shumë e gjatë që na pret. Por besoj që çdo gjë do të finalizohet shumë mirë, ashtu siç të gjithë veprat e Angelinit finalizohen. Kështu që ndjem shumë mirë. Po, për ty, Lori, si është që të shkosh të marrësh pjesë në këtë masterclass dhe më pas të ktheheni dhe të vëni po themi në jetë ato që ju do mësoni atje? Duhet të thënë që është një sakrificë para njerë nga të 4 ne, të largohesh një muaj nga familjet, sigurisht që nuk është e lehtë, është privilegj të jesh në pjesë e kompanisë Preljocaj. Sigurisht që është kënaqësi dhe jepen 2 shfaqje të mirëfillta në Francë dhe më pas kthehemi për të dhënë premierën këtu në Tiranë. Për të gjithë teleshikuesit, kur do nis masterclassi juaj, domethënë në Paris? Atëherë, ne nisemi me 4 nëntor nga këtu dhe me 5 direkte fillojmë masterclassin. Mezi presim, për mua është eksperienca e parë bashkëpunimi me Preljocaj, që kështu jam shumë të emocionuar dhe gocat gjithashtu, po mundohemi që t'japim maksimumin andej. Enkel, ndonjë pyetje nga studio? Ke haruar një balerin. Kjo është pyetje për ty. Domethënë pse harrove një balerin dhe nuk e pyet? Nuk e kam harruar. Ke harruar ose të pëlqeu ajo më shumë se 4 të tjerat dhe e bëre me kast haresën që unë të ndërhyja në këtë lloj mënyre. Enkel, në fakt të jesh në mes 4 balerinave profesioniste dhe simpatike me gjitha, mund ndodhin dhe këto që the ti. Jo, të jesh në mes balerinave kaq simpatike, evidentohet barku. Janë 3 sekondat e vonesës. Jam shumë e kënaqur, e lumtur, emocionet i kam të mëdha, sidomos duke menduar që për një javë ne nisemi. Uroj që të shkojë gjithçka mirë. Jam shumë e kënaqur, është bashkëpunimi im i dytë me Preljocaj, edhe duke ditur punën intensive që punohet me Preljocaj, do ketë shumë lodhje, por do fitohet një eksperiencë e paharrueshme, siç ndodh në çdo eksperiencë dhe shfaqje që vë Preljocaj. Atëherë, Max, bëhet fjalë që vajzat të jenë pjesë e kompanisë vetëm për këto 2 shfaqje, apo do jenë pjesë e kompanisë në mënyrë të herpasershme, se i duam dhe në Tiranë, nuk i duam vetëm në Paris, kjo është ideja.
Po, Rremben, një pyetje nga Inkeli në studio. Ju do jeni pjesë e kompanisë vetëm për të vënë, po themi, në jetë këto dy shfaqje, apo do jeni edhe në vazhdimsi për aktivitetet të tjera? Për momentin ne do jemi pjesë vetëm e këtij projekti me kompaninë Preljocaj dhe që t'jemi të sakt, jemi vetëm ne që performojmë. Nuk janë pjesëtarët e tjerë të kompanisë. Nuk është bashkëpunim me balerinat e kompanisë. Jemi vetëm ne, por do të punojmë me asistentët dhe me Preljocaj. Në vazhdimsi pastaj shpresojmë që të bëjnë gjëra edhe më të mëdha. Për momentin kjo është. Vepra është vetëm me 2 vajza, quhet anosacion ose shpallje. Ky është titulli i veprës, vetëm kaq mund të themi për momentin. Shfaqja është me 2 vajza, ne jemi 2 kaste. Të themi, është shumë interesante, tema mase interesante. Publiku duhet vi patjetër ta shohë kur të kthehemi, po do kemi kohë ndoshta të themi këto gjëra më vonë. Kështu që për sa i përket pyetjes, shpresojmë shumë që në vazhdimsi të kemi akoma bashkëpunime të tjera dhe ndoshta edhe më të mëdha me kompaninë. Atëherë, me sa shoh unë anunciaton ose anunciacion, nuk e di se si prononcohet, pra shpallja, do t'jetë premier botërore në skenën, vjet për herë parë në skenën shqiptare, pra do kemi 2 kaste, 2 nga vajzat një natë, 2 nga vajzat natën tjetër, në Art Turbina në datë 11, 12 dhe 23 dhjetor, pra dhe një ditë përpara Krishtlindjeve. Po tani thua në një gjë, Rremben, na thuaj në një gjë, një fjali, si do jetë kjo, do paktën temën e shfaqjes. Do tani kështu s'mund ta lësh dot si jetim do. Rremben, Inkeli kërkon që na japësh edhe diçka më specifike sa i përket temës së shfaqjes, ndoshta për publikun. Okej, atëherë është historia e Angjëllit Gabriel dhe Marijes. E qartë. Kaq mjafton. Me 2 femra. Kaq mjafton. Jo një mashkull dhe një femër. Prandaj e kemi një natë para Krishtlindjes. Angelini i ka shpjeguar dhe ne do t'i shpjegojmë më vonë. Mrekulli, mrekulli. Ju uroj shumë suksese. Max Jeqie merr 2 leksione private kërcimi se nuk u bë qameti dhe të duhen edhe për një jetën vazhdimsi, sepse do vinë dhe ditë e vitit të ri. Ja bëhet një fest këtu në ABC dhe ti nuk di të kërcesh me glidonën, pas pak për shembull. E kupton apo jo? Prandaj 2 hapa mësoj, nuk bëhet qameti. Tung. Mirupafshim, shumë suksese.